2.5 ndryshohet me përmbajtjen si vjen. Në lidhje me përmbajtjet e publikuara nga OSPE, AMA vendos si më poshtë. A. Urdhëron heqjen e përmbajtjes ose pengon aksesin e përmbajtjes që ndryshohet se sipas parashikimit të legjislacionit penal fuqi, përbën veprën penale si më poshtë. 1. Pornografi me fëmijë. 2. Veprime me qëllime terroriste. 3. Shkelje të sigurisë kombëtare. B. Vendos një njoftim pop-up në faqen e internetit domenit e portalit i cili përmban informacionin mbi vendimet të organeve vendimmarkëse të AMA-s. C. AMA do të marrë vendim mbi bazën një kërkese me shkrim nga AKÇESK ose autoriteti kompetent. Këto kërkesa përbëjnë vlerësimin për dyshimin e kryerjes së një vepre penale. AMA do të vendosë cila është masa më e përshtatshme për të shmangur ndikimin negative të shpërndarjes përmbajtjes së dyshuar kriminale. AMA do duhet të zbatojë masën që ka ndikimin më të vogël mbi të drejtën e lirisë së shprehjes në përputhje me parimet e domosdoshmërisë dhe proporcionalitetit. Në çdo rast, vendimi duhet tregojë një afat kohor të vlefshmërisë. AMA duhet garantojë sa më shumë që të jetë e mundur që vendimet për heqjen e përmbajtjes të prekin vetëm pjesët e përmbajtjes që dyshohet si vepër penale dhe që pjesa tjetër e përmbajtjes publikuar nga ofruesi të mbetet online. Vendimi i AMA do t'i komunikohet AKEP për zbatim. Pika e fundit, pika D, në rast se ka arsye bindëse që ka interes publik për të proceduar ndryshe, para miratimit të vendimit saj, AMA do të dëgjojë OSPE-n e prekur nga masa e propozuar dhe nëse është e mundur, autorin e përmbajtjes së dyshuar. Në çdo rast, vendimet e AMA-s mund të ankimohen në gjykatën kompetente 10 ditë pas miratimit tyre. Gjykata kompetente do të vendosë nëse do të pezullojë ose do të mbajnë fuqi vendimin e AMA-s gjatë procedurës shurtimit. Dhe 3, në pikën 6, në fillim të fjalisë shtohet tokfjalçi subjekt i interesuar ose ndërsa të kjallëshit të neneve 33 fraksion 1, 51 fraksion 1, 53 fraksion 1 hiqet. Kjo është e gjithë përmbajtja e re. Faleminderit.